falemnderit për sekte kumbështetjen, falemnderit bashkisë, falemnderit njësisë administrative. Bullë qesh, pa. Dhe një bravo të madhe forcave të armatosura dhe djemve që ditë natë punojnë për ta realizuar këtë gjë. Nuk është e thjeshtë, por dëshira, vullneti, besimi, digniteti, në fakt e i kalojnë çdo pritshmëri, mbas më një herë edhe pritshmëritë e qytetarëve për të realizuar këto vepra që thjesht vetëm ndihmojnë qytetarët shpeshherë në vështirësi për shkak të infrastrukturës. So prapambetur në temë apo mungesës së investimeve. Faleminderit. Zonja kryetare, si ka qenë bashkimi i qytetit lokal me Ministrinë e Mbrojtjes së Forcave të Armatosura? Ka qenë një nga bashkimet më të mira. Unë dua falenderoj zonjën ministre që ju bashkangjit me vërtet investimin ton në lidhje me bazamentet e urave dhe ata mundsuan përfundimin duke bërë të mundur një investim shumë të mirë edhe këta në lidhje me forcat e armatosura. Unë dua të falenderoj shumë. Ky investim ishte një investim edhe nga ana e bashkisë lidhje me bazamentet e këtyre urave pasi ishte një ndër prokurimet e para që bashkia jon mundsoi dhe falenderoj që u bashkangjit ministria. Është e repara që me të vërtet dikush bashkunon dhe unë zonjën Mimi dua ta përshëndes në këtë rast dhe është me të vërtet një rast të shumë i mirë për qytetarët. Është momenti që ne zhvishemi politikisht dhe të mendojmë me të vërtet për këta qytetarë, ashtu si mendoi ministra dhe bashkia më. Faleminderit.